Gjatë 2 ditëve të fundit, I gjithë vendi ynë është mbërthyer nga moti I keq, I shoqëruar me rreshje të dendura shiu dhe erë të fortë. Në të gjitha akset rrugore në Durrës, uji ka vëshuar duke krijuar vështirësi në qarkullimin e automjeteve, por edhe të këmbësorëve. I gjithë qyteti bregdetar ka qenë I paralizuar këtë mëngjes. Për shkak të montit të trazuar, dy tragjetet e linjës Bari Durrës nuk kanë mbërritur mëngjesin e sotëm në port. Mjetet lëndruese janë nisur rreth orës 5:30 të ditës së sotme, vetëm pas ndryshimit të erës dhe pritet të mbërrijnë rreth orës 14. Është e vështirë të përcaktosh zonat më problematike në qytet, pasi prania e ujit nuk ka munguar që nga Volga deri në periferi. Jo vetëm rrugët janë përmbytur, por edhe trotuaret ishin të zhytur në ujë. Në Durrës, sa herë që bie shi, përsëriten të njëjtat pamje. Situata e krijuar ka ndikuar edhe në ecurinë e procesit mësimor. Rrugët e përmbytura janë shndruar në pengesë për mbërritje në kohë të ndëndëve në shkolla. Zyra arsimore e Durrës njofton se në disa prej tyre mësimi është zhvilluar me orë të shkurtuara. Mëngjesin e sotëm mund të shikojë fëmijë në rrugët e përmbytura duke ecur në ujë. Edhe pse rikonstruksionet përfshir kanalizimet kanë shoqëruar të gjithë këta muaj, përmbytjet vazhdojnë të jenë të pranishme në shumë segmente rrugore në qytet. Situata e krijuar ka nxitur edhe reagimin e forumit rinor të Partisë Demokratike Durrës. Në statusin e publikuar në rrjetin social Facebook, të rinj demokrat shkruajt. E njëjta histori, por me emër të ndryshëm. Shihet qartë se Sako, si pararësi I saj famkeq Dako, do të vazhdojnë të nxjerrin Durrësin në përlajme veç për përmbytje. Prej kohësh tani më, Valbona Sako përdor rrjetet sociale në mënyrën më të fështirë, duke nxjerr çdo punë të bashkisë Mar Peng, madje duke postuar edhe një gjethe të rëmë në këtë ditë vjeshtë. Por sot Sako, çfarë do të nxjerr në Facebook? A do të nxjerrë Sako përmbytjen e qytetit apo edhe shkollat e mbytura për shkak të shiut? Këto janë pyetjet që sigurisht nuk do të marrin përgjigje, por do të shënohen përsëri si identifikues I Bashkisë Durrës në regjimin e Partisë Socialiste, se sa herë bie shi, qyteti përmbytet. Dhe jo më kot, por për shkak se fondet e ndara nëpër kanalizime kanë shkuar në drejtime të paditura, korruptive dhe kriminale. Përfundon reagimi I të rinjve opozitar durrësor.